Pjestarit e policis të sektorit për pun të brëndë Tetov dje në mbromje rethorës 21.25 minuta në rrugën 109 në Tetov. Kam privuar nga ljuria 30 vjeqari me inicialet IB nga Tetova, pasi që gjatë kontrolit të kryer nda i është gjetur Marjuan. Aje është ndaluar në stacionin policor Tetov për zbardje dhe dokumentimin e rastit. Sot rëthorës 7.50 minuta me vendim të gjykatës pjestarit e policistë të sektorit për punë të brëndshme të tovë, ka ndaluar 29 vjeqari me inicialet AV nga të tova për vojtje të, të dënimin me burg në burgun e të tovës, ku me njëherë edhe është dërzuar. Mbrëm rrethorës 21-20 minuta, pjestarët e policis nga sektori për punë të brëndë shmet e tovë, kam privuar nga liria 39 vjeqarit me inicialet të më nga një fshatit e tovës, i cili para prakisht ishte denoncuar nga ish bashkëshortja e ti, 37 vjeqare, se kishtë të sërmuar fizikisht dhe ka ka me mjetë të mprejt. Të më është naluar në, në stacionin policor të të tovës për procedim të më të tjeshëm dhe kunder ti të të, të të përgatitit kalzim për katës. 30 vjeqari me inicialet e dën nga të tova në brëmë në orën 17.25 minuta në sektorin për punë të brëndshme të tovë, ka raportuar se rëthorës 16.30 minuta, para shtëpisë të pisë ti në të, të tovë, është të fizikisht nga fshinjë i ti, në personi me inicialet në A58 vjeqarë po ashtu nga të tova, po meren masa për zbardhjën dhe dokumentimin e rastit. 27 vjeqari me inicialet më qënë nga Gostivari, mbrëm në orë 23.30 minuta në sektorin për punë brëndshme të brëndshmetetov, ka raportuar se dy orë më parë në lagjen Ciglan, afër një objekti hotelerik, dja lisa e mitur është surmarë fizikisht nga një e mitur tjetër, rastisht bardhur dhe dokumentuar plotësisht. Djenë orën 17.15 minuta, 61 vjeqari, me inicialet lëmë, nga Vranjovës e Gostivarit, në sektorin për të brëndë shmet e ka raportuar se rëthorës 16.10, para shtëpisë të për shkak të mos marveshjeve në lidhja me një automjet të parkuar, është sërmuar fizikisht nga një person nga vrapqishti, po meren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit.